Denis, a është kjo një burgosje politike? A është vërtet Beleri personi kryesor që duhet mbaj përgjegjësi? Apo duhet një ngritje zëri për të drejtat e njeriut, se që ka dhe emrin partia, të mbrohet dhe nga Mitsotakis? Zoti Dure na dha një ndihmë në arsyetimin logjik të ftohtë dhe politik. Në cilën pjesë? Konkret, tek pjesa e përzgjedhjes të kandidatit të Beleri për Himarën. Pse e them këtë gjë? Pra, është një koordinim i midis Omonias dhe PBDN-s që ky do të jetë kandidati. Unë mendoj që në këtë moment që po flasim, pra pasi ngjarjet kanë ndodhur, zgjedhjet gjithashtu, zoti Beleri është tani në përballje me drejtësinë, nuk dua të paragjykoj fare se çfarë do të ndodhi dhe si do të ndodhi një vendim i drejtësisë, por ajo që dua të them është që edhe nëse zoti Beleri për një moment shkon dhe bën betimin, automatikisht është i shkarkuar sepse e kap ligji i dekriminalizimit. Ai është një person i dënuar më parë dhe ligji i dekriminalizimit, sipas kodit që ne kemi në fuqi, e heq atë nga funksioni publik. Pra, një person që ka pasur një dënim në të shkuarën nuk mund të ushtrojë funksione publike. Është ndonjëri 2 i ligjit dekriminalizimit, është i qartë i pastër brenda dhe jashtë vendit. Kështu që është gabim zgjedhja fillimisht e zotit Beleri si kandidat dhe pastaj gjithë pjesa tjetër që buron nga kjo, mendoj që është nul për shkak se, sapo e thash, është një kandidaturë e cila edhe nëse do të merrte betimin, edhe nëse do të merrte mandatin e kryetarit bashkisë Himarës, do duhet ta dorëzonte sepse ka një dënim të mëparshëm. Tani ne nuk mund të bëjmë sikur se dim se çfarë ka qenë zoti Beleri në të kaluarën. Këtë gjë nuk mund ta bëjmë dot sepse firmë inteligjencën. A mund të përdoret politikisht? Patjetër, gjithë palët kanë arsyet e veta për ta përdorur politikisht. PBDN-ja dhe komuniteti grek në Shqipëri kanë arsyet e veta, Rama ka arsyet e veta politike, kjo është një betejë politike. Unë po flas ftohtë nga pikpamja ligjore. Zoti Beleri nuk e gëzon dot mandatin e një kryebashkiaku për shkak se ka padur të kaluar në ligjin e ligjit dekriminalizimit, them. Dhe është mbaruar kjo histori, është nul. Nga në momentin që e ka të ligjit dekriminalizimit, pse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e la të garonte zotin Beleri? Është një problem tjetër juridik. Un po merrem me fundore, nuk po merrem se çfarë ka ndodhur ose çfarë do ndodhi juridikisht dhe ligjërisht. Ai është i mandat nul. Edhe sikur sot shkoi të bëj betimin, nesër duhet ta dorëzoj mandatin për këtë shkak që po them. Atëherë në kontekstin rrafshin politik, për një debat politik i vlen të dyja palëve. Kolegu jon Bibe na tha që i shërbeu Beleri për zgjedhjen në Greqi. Po, edhe një bonus i Ramës është për Mitsotakis, në fakt. Me dashje apo pa dashje, nuk e di. A e bëri Rama me dashje? Ai nacionalizmi mund ta ketë ndihmuar të ngrihet disa vota apo thua? I çoi votat atij automatikisht, nuk e di pse e bëri. Ndoshta e ka bërë me qëllim, ndoshta jo. Unë di që në rezultante nga pikpamja ligjore, zoti Beleri nuk ka asnjë mundësi të jetë dot kryetari i bashkisë së Himarës. Është zgjedhje e zotit Dule dhe Omonias pse kanë marrë këtë kandidaturë për ta vënë. Mund kishin marrë një kandidaturë tjetër,